Ambasador e franceze në Shqipëri, Kristin Vasak, nga kur që ka komentuar në gërqin qeveri presidencë të kryuar, pas meta nuk dekretoj Sanderleshin në postin e ministrit e brëndshëm, duke si më pas lëvizin e Ministrit për ta komanduar, ndërsa ja ka ridërguar dekretin kratë të shtetit. Vasak është shpreur se Rama dhe Meta kanë eksperiencen e nevojshme për të zhjetru në gërqin. Fjallën e fundit për të situatë, do të thoshtë e gjukata kushtetuese për kërgan, është t'jash funksionit. Vasak shprejt se autoritetet shqiptare duhet të gjenjë një zgjitë rëgjente, pas i gjukata kushtetuese është nevojshme si në këndështrimin e politikës u brënshme, ashtu dhe për politikën e jashme, referuar marrë të vëjshqes me Grëqin. Ndërko që është dhe në vëzhgimin e bashkimit e Europian, për realizimin e objektivave për luftën kundër krimit dhe drogës, Ministria Brënshme aktualisht që tretojt nga një zëvëndës minister. Për ambasadorën franceze, iniciativa do janë dërmarë për luftën dhe krimi dhe drogës, për duhet të ndishen dhe të thishtojnë. Duhet të ketë besim në autoritetet shqiptare për të ndjeku realizimin e objektivave sepse koha shpejton. Ndërkohë që ambasada e Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian në Tiranë, pas komandimit të Sandor Lleshit, reaguan duke dërguar një mesazh presidentit Meta. Ministria e me plotësish funksionale është një element kyç për të siguruar vazhdimsinë në luftës kundër krimit të drogës. Por tashmë pritet përgjigja e Metës pas dërgimit të dekretit nga Rama për Sandor Lleshin.